Ushtarët të Koresë së Veriut janë angazhuar tashmë në operacione luftarake kundër Ukrainës së bashku me aleatët e tyre rusë, tha të mërkurën e agjencisë spionazhe të Koresë së Jugut. Konfirmimi i Seulit vjen mes kritikave në rritje globale, pasi të dy vendet po forcojnë lidhjet ushtarake pasi Pjenjani dërgoi mira trupa në rajonin e Kurskut në Rusi për të ndihmuar në luftën e Putinit në Ukrainë. Shërbimi Kombëtar Inteligjencës vlerëson se trupat e Koresë së Veriut të dërguara në Rusi janë zhvendosur në rajonin e Kurskut gjatë dy javëve të fundit, tha agjencia në një deklaratë. Ata kanë përfunduar vendosjen në fushën e betejës dhe tashmë po marrin pjesë në operacione luftarake, shtoi agjencia. Të martën, media shtetërore e Koresë së Veriut tha se Pjenjani kishte ratifikuar një traktat të mbrojtjes reciproke me Rusinë, të nënshkruar në qeshur nga krerët e dy vendeve, duke parashikuar që secili do të vinte në ndihmë tjetrit në rast të një sulmi të armatosur. Edhe Departamenti Amerikan i Shtetit konfirmoi një ditë më parë se njësitë e Koresë së Veriut kanë filluar tashmë të luftojnë në krah të njësive ruse. Mbi 10.000 ushtar të Koresë së Veriut janë dërguar në Rusinë lindore dhe shumica e tyre janë zhvendosur në rajonin e largët perëndimor të Kurskut, ku kanë filluar të angazhohen në operacione luftarake me forcat ruse, u tha gazetarëve zëdhënësi Vedant Patel. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha pashtu të hënës së trupat ukrainase po përballeshin me 50.000 trupa, përfshirë 11.000 trupa të Koresë së Veriut të dislokuara nga Rusia në rajonin e saj të Kurskut, megjithëse Moska nuk e konfirmon apo mohon përfshirjen e tyre.